Qoftë lëvduar Jezu Krishti, mirëmëngjesi për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e kremtja e të dielës së Rrëshajve. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Tash në gëzime të lume, na përcolli orbita e vitit, kur shpirti ngushllues shkëlqeu në mes të apostujve. Zjarri me dritë drithmuese zbriti në trajtë të gjuhës, që fjalët të ishin të rrjedhshme e në dashuri të flakët. Flasin në gjuhë të të gjithëve, dridhet turma e paganëve, dhe të dehur i kujtojnë këta që shpirti i frymëzoi. Këto u kryen mistikisht, në kohë nga fundi i Pashkëve, në radhë të shenjtë të ditëve, kur me lidh shlyhen fjalët. Ty tash o Hyj mëshirëplotim, me fytyrë përdhe të lutemi, dhunti prej qiellit të reshur, o shpirt na i dhuro neve. Pak më parë gjakoset e shenjta me hirin tënd i mbushe, na i fal tash mëkatet e na jep kohë të qeta. Ne për ty ta njohim Atin, e t'ia njohim edhe Birin, në të dy ju dhe në Shpirtin, të besojmë në të gjitha kohët. Amen. Antifona e parë. Sa është i mirë dhe i ëmbël shpirti yt në ne, o Zot, Aleluja. Psalmi 63, Shpirti i etshëm për Hyjin. O Hyj, Hyji im je ti, qysh në agim të kërkoj, ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishi im si toka e shkretë, e thatë, e pa ujë. Kështu erdha në shenjtëroren tënde për ta parë fuqinë tënde e lavdinë tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të të lavdërojnë. Kështu do të të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia, Do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme do të të lavdërojë goja ime. Ty do të të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgim natën do të mendoj për ty, sepse ti je bërë ndihma ime, prandaj do të brohoras nën hijen e krahëve të tu. Shpirti im u mbështet në ty, e djathta jote më merr për dore. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Sa është i mirë dhe i ëmbël shpirti yt në ne, o Zot. Aleluja. Antifona e dytë. Ujëra dhe burime bekojeni Zotin, jepni lavdi Hyjit, ju që jeni të rilindur prej ujit, Aleluja. Kënga marrë nga libri i Danielit profet, kapitulli i tretë. Çdo krijesë le ta lavdërojë Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujërat që jeni përmbi qiell bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi bekojeni Zotin. Diell e hënë bekojeni Zotin. Yjet e qiellit bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa bekojeni Zotin. Të gjitha ju o erëra bekojeni Zotin. Zjarr e nxehtësi bekojeni Zotin. Acar e vapë bekojeni Zotin. Vesë e brymë bekojeni Zotin. Akull e cegëm bekojeni Zotin. Breshra e borëra bekojeni Zotin. Net e ditë bekojeni Zotin. Dritë e errësirë bekojeni Zotin. Vetëtima e re bekojeni Zotin. Toka e bekoftë Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumenj bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindësh e gjithçka lëviz në ujëra bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit bekojeni Zotin. Kafshë të egra e shtëpiake bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinjtë e Zotit bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit bekojeni Zotin. Shpirtra e frymë të të drejtëve. gjithëve, bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujt në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Ta bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjt. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar je ti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Ujëra dhe burime, bekojeni Zotin, jepni lavdi Hyjit, ju që jeni të rilindur prej ujit. Aleluja. Antifona e tretë. Në çdo gjuhë të botës jehon predikimi i apostujve. Zoti Hyj bëri mrekulli, Aleluja. Psalmi 149, Festa e miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdi në mbledhjen e shenjtërve. Le t'i gëzohet Izraeli Krijuesit të vet, bijtë e Sionit t'i brohorasin Mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle, le t'i bien në nder të tij tupanit e citarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta, E paçin lavdinë e Zotit në gojë e shpatën dyteshë në dorë. Për të marrë shpagim mbi paganë, për t'u dhënë popujve ndëshkim, për t'i lidhur mbretërit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhirë të hekurt. Për ta zbatuar mbi ta dënimin kaherë të shkruar, ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Në çdo gjuhë të botës jehon predikimi i apostujve, Zoti Hyj bëri mrekulli, Aleluja. Lexim i shkurtër marrë nga Veprat e Apostujve kapitulli 5. Hyji i etërve tanë e ngjalli Jezusin, të cilin ju e vratë duke e gozhduar në kryq. Ky është ai që Hyji me të djathtën e vet e lartësoi dhe e bëri prijës e shëlbues për t'i dhuruar Izraelit hirin e kthimit e faljen e mëkateve. Për këto ngjarje jemi dëshmitarë ne dhe Shpirti i Shenjtë, të cilin ua dha Hyji atyre që i nënshtrohen. Përgjigja e shkurtër. Të gjithë u mbushën me Shpirtin Shenjt. Aleluja, aleluja. Të gjithë u mbushën me Shpirtin Shenjt. Aleluja, aleluja. Dhe u këndonin mrekullive të Zotit. Aleluja, aleluja. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Të gjithë u mbushën me Shpirtin Shenjt. Aleluja, aleluja. Kënga ungjillore Benedictus, Antifona. Merrni Shpirtin Shenjt, atyre që jau falni mëkatet u falen, e atyre që nuk jau falni nuk u falen. Aleluja. Kënga e Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti Hyji i Izraelit. Që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti Shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit tonë. Se do të na bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh do të quhesh profet i të Tejetlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e tij. Se Hyji do ta shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë në pasi prej qiellit diellin. Për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Merrni Shpirtin Shenjt, atyre që jua falni mëkatet, u falen, e atyre që nuk jua falni, nuk u falen. Aleluja. Lutjet e besimtarëve, lavdi dhe nder për Krishtin, i cili nëpërmjet Shpirtit Shenjt na bashkoi në Kishën Shenjte, t'i drejtohemi me plot fe. Përtërije, o Zot, fytyrën e tokës. O Zot Jezu, që nga zemra e shporuar bëre të rrjedhin burimet e jetës. Dërgoje në ne Shpirtin tënd si fillim të krijimit të ri. Përtërije, o Zot, fytyrën e tokës. Ti që nga qielli e dërgove mbi apostuj dhuratën e Atit. Dërgoje Shpirtin tënd për të ripërtrirë mbarë njerëzimin. Përtërije, o Zot, fytyrën e tokës. Ti u dhe apostujve pushtetin për t'i falur mëkatet. Dërgoje Shpirtin tënd për pajtimin dhe për shëlbimin e botës. Përtërije, o Zot, fytyrën e tokës. Ti e premtove Shpirtin Shenjt si mësues dhe ngushëllues. Na e fal urtinë e Ungjillit. Përtërije, o Zot, fytyrën e tokës. Ti e premtove Shpirtin Shenjt për të na e forcuar fenë. Na bëj në botë dëshmitarë të dashurisë sate. Përtërije, o Zot, fytyrën e tokës. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na ep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hyj, ti me misterin e festës së sotme e shenjtron Kishën tënde të gjithmbarshme, të përhapur në çdo vend e në çdo komb, Zbrazi dhuratat e Shpirtit Shenjt mbi njerëzit e mbarë botës, e vazhdoje në zemrat e besimtarëve veprën e dashurisë, që ti e ndërmore në fillimin e predikimit të Ungjillit, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.